Në takimin e sotëm të kryetarit televizës vetëvendosje Visar Ymeri, ku prezantoi edhe deputeti i këtij subjekti politik Mytaera Skuka dhe Artan Abrashi si panelist, takuan përfaqësues të shoqërisë civile që veprojnë në qytetin e Prizrenit. Fillimisht në këtë takim Visar Ymeri ka folur për aktualitetin politik që ka Kosova, duke folur për aktualitetin e tanishëm, theksoi se rrugë vetme tani ka mbetur largimi i qeverisë dhe shkurja në zgjedhjet e reja. Po tash kemi një situatë ku përkundër këtij aktgjykimi të gjykatës kushtetuese, qeveria e Republikës së Kosovës vazhdon me avazën e njëjtë të deklarime publike, po edhe të veprimtarive që ajo i ndërmerr ka shik kësaj çështje. Pra, njërën anë deklarohen se do të vazhdojnë me punën dhe përpilimin e statutit për themelimin e bashkësisë së komunave me shumicë serbe, që do të nënkuptonte automatikisht për të bërë kjo realitet edhe i zbatueshëm shkelje ose përmbysje e rendit kushtetues të vendit, dhe në anën tjetër e vazhdojnë në të njëjtën intensitet dhe me të njëjtin, si them kështu, zell dhe përkushtim dialogun me Serbinë, i cili e prodhoi këtë marrëveshje që në fund u konstatua të jetë përmbysje ose kërcënim për përmbysje të rendit kushtetues të vendit. Për Kosovën është jashtëzakonisht e rëndësishme që rruga drejt zgjedhjeve të jetë rrugë e insistimit qytetar nëpër protesta, në mënyrë që kjo të jetë një leksion jo vetëm për qeverinë aktuale, por për secilën qeverinë të armë në Republikën e Kosovës. Deputeti Skuka po kështu me këtë rast ka folur për faktin se Prizreni ka një shoqëri civile shumë të përkushtuar për të punuar, andaj dhe qëllimi i këtij takimi është për të marrë opinionin dhe sugjerimin se si mund të dilet nga kjo situatë përgjithsisht Kosova dhe vetë qyteti Prizrenit. Ndërsa të pranishmit kanë pyetur për gjendjen e opozitës në Prizren, Artan Abrashi mendonte se gjendja e partive opozitare në Prizren lidhet në një formë ose në një tjetër me atë qendrore. Ai pastaj ka folur për një muri aktivitetesh të cilat i ka bërë lëvizja vetëvendosje në Prizren si parti opozitare dhe në ngritjen e padive në prokurori. Dhe duke marrë parasysh strukturimin e saj, metoda se si funksionojnë ata, mënyra se si i sigurojnë financat, mënyra dhe mentaliteti qeverisës në të dy anë, pra nivel qendror, nivel lokal, pra është shkaktari i kësaj gjendje të cilët sot. Me një gjë mund të pajtohen ku në Prizren kemi një mos koordinim opozitar, sa i përket veprimtarisë së përbashkët kundër një pushteti i cili duket se nuk është edhe aq i dot. Për këtë gjë mund të diskutojmë se çka mund të bëjmë, mirë po heshtje këtu definitivisht nuk ka. Tazem ekziston një farë fronti përbashkët, kisha me qujtë edhe pse i pa koordinum kështu në duke, ku opozita brenda institucioneve është duke bërë vazhdimisht punën e vet. Pyetjesave të Nurkollarit se si mund të mendohet të dalja nga kjo situatë dhe çka ofron në fakt opozita nëse hipotetikisht do të vinte në pushtet, kryetari Ymeri këtë gjë ka paraqitur figurativisht me faktin se si një dhomë me vajzës e tij, duke thënë se aty është hallakam me madhe dhe nuk mund të kuptohet se kush ku e ka vendin. Ai tha se edhe Kosova është në një hallakam dhe nuk dihet se kush e sa ka fajsi. Po mendoj që në vija trasha dy gjëra janë jashtëzakonisht të rëndësishme. Njëra në duhet të ketë parasysh që ekziston një ndarje në mes të gjyqësorit, i cili formalisht është pushteti i tretë dhe do duhet të funksiononte në mënyrë autonome nga ekzekutivi, po i kemi edhe një pjesë të, që të them kështu, në nomenklaturës institucionale që merret me sundimin e ligjit, e që është drejt për së drejti në qeverisjen e ekzekutivit, siç është policia në Ministrinë e Punëve të Brendshme, edhe siç është shërbimi korrektues pastaj në Ministrinë e Drejtësisë, që po ashtu e ka një rol të jashtëzakonshëm në këto gjëra që po i flasim. Mirë po si konkluzion i kryetarit televizës vetëvendosje ishte se nëse kushdo që do të fitonte në të ardhmen dhe nuk këndron situatën, atëherë gjendja do të mbetet përsëri e pandryshuar, por kushdo që vjen në pushtet duhet të ndrojë çastin e veprimit shtetëror, ai tha në këtë takim me pjesëtarët e shoqërisë civile të Prizrenit.